Ekzistenca e familjes Abedini në Vlorë kërkon shumë mund dhe energji. S'kam ku të vete, si jetu e tu, jemi në pikë të allit. Familja me 5 antar jeton në këtë banesë të vjetër të dhuruar nga Tafërm, ku energjia elektrike mungon prej një viti. Krye familjari i mundur nga sëmundjet e ka të vështirë të siguroj bukë për 3 fëmijët. Unë pa punë më, unë jam i sëmundë në sy. Më kë nuk arë thasë një pëndim, unë jam e sëmundë, më karë floku, jam e sëmundjet të keqe. Bashkëshorti Alketa thot se ja dalin të jetojnë falë humanizmit të fëqinjve që i ndihmojnë me ushqime. Kështu më kanë ndihmua lagja që japin nga një që janë fëmit. Fëmit i kam në shkollë me të keqve. Apeli vetëm i tyre shkon për një banes ku mund të strehohen, pasi shtëpia e vjetër fut brenda saj gjithë shiun dhe të ftohtin e dimrit. Nuk rjet fare këtu, qa bje jashtë bje brenda. Genci dhe Alketa shprehen se janë drejtuar disa herë bashkisë për kushtet e vështira në të cilat jetojnë, por nuk kanë marrë kur një përgjigje.